Leuštar trima. Dita Jone modit, le zotit erdi. Dini nu fasola un, për jetë aktu, në mes tuaj. As armën të palash, për jetë atë armatosur, me plak në liris të bal, në shpat, dhe në ushtat, si gardian besnik, dhe mëruar për ti madi. Ju më batë zotë të këtaj vetërije, që më rujtët me aqë besë dhe kujdesë. Andaj, shpjerme në tani, që me ndimën e përëndisë, ti marrim të gjitha portesat për armikut. O, do ti marrim të gjitha, që edhe me plagë në balë. O, do të themi, asë një prapi gjallë. Qjeli e dheu, unë jam Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Një mori hapsira të morit andej, e korabit këndej. Hej, kush është tim? A dheu në thret, ti dalim zot me kushtrim. Po zemrauni një herë dhe ngrini lartë plamurin me dy krerë, në vend tuaj të roni, si të doni dhe si të thoni. Ne jemi një komp, një parë zakone kemi. Vemi, pas ne është të tjerë do të vinë, këtu për jetë nuk jemi, ashtu kemi dhe Shqipërinë, në Shqipë, Shqipë. Ti shpata ime gjak mbytur, që në shpije të i varit, kurve të timat shajnë ret, dhe shkon djepat e shkrepat me rëngim. Ti shtrim dërën tjetrit me bes, veç kësa i Shqipërie, për tjetër nuk kemi shpresë. Nëse kronikat nuk njejnë, ne jemi epilot, jemi pi të pirros që la pan burri dhe i shqipën e ti e kemi njitur të flamuri. Pasardhës të lekës jemi, prirë dhe listë, amaldea, simbole kemi. Këta prirë janë lahuta lirije, naj povalë, povalë, trashëgim Shqipërie. Kapitan dhe mi, kalorësit grykave dhe të bajen erë, mos lejoni qalmën e vjetër, të lidh kali në shën pjetër, baldetit, hapeni plamurin tim, dhe kujtoni motin e madhë, kur luani komandon dhe luan, kur burat e dheut, s'kishin me ka të luftonin, kërcëllonin dhambët qjellit për pjetë, dhe me tërë shpirët vet bekonin, në ditë që i përëndin, amanet, amanet Shqipërin, amanet Shqipërin, amanet Shqipërin. Para plamurit me Shqiponj, që Shqipëria tjetë kresonj, rafshi e qofshi dhe beshtru.